shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme është shikuar nga masa ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti ka qenë me alternim me thjellimësh dhe brendësira, të cilat përgjatë relieve malore të vendit në orët e mesditës u pasuan nga rreshtje shiu me intensitet të ulët lokalisht edhe në formën e shtrëngatave afatshkurtër. Ndërsa era ka fryrë me drejtim nga veri perëndimi me shpejtësi mesatare 10 metra për sekond, pajzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë i forcës 1 deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 12 deri 30 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 16 deri 33 gradë, dhe në Bregdet nga 17 deri 32 gradë Celsius. Për ditën e njëjtë, Shqipëria do të vijojë të mbetet në ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me kthjellime dhe vrenësira, të cilat do të vinë në zhvillim në orët e mesditës. Përgjatë maleve, vrenësira do të pasohen nga rreshtje shiu me intensitet të ulët. Ndërsa era do të fryme drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 12 metra për sekond, kalzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë 1 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 12 deri 32 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 15 deri 35 gradë dhe në Bregdet nga 16 deri 34 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërme ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të qëndrueshme. Moti parashikohet me diellime, vrenësira të cilat në orët e mesditës do të vinë në zhvillim duke u pasuar nga rreshtje shiu përgjatë relieve malore. Përsa i përket kontinentit evropian, ishujt britanik, vendet skandinave, Europa lindore, do të kenë kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti aty parashikohet të jetë me vrenësira me rreshtje shiu hera-herës edhe në formën e shtrëngatave. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit ku do të kemi mot me diell dhe temperatura të larta. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.